Kush t'i kallon pore, zoti Besi? Kush t'i kallon pore? Po vjet, a keni turp, mos i mor vini këtu me po Edi Ramën, si mos keni turp? Kryetori i bashkisë Kopliku, çiko dosh me amru emrin liçeni i Shkodrës. Kush t'i ka pagu pore ty? Edhe ti po s'ke ardhur? Mua këtu, ti kem pagu. Ti ke pagu pore? Vjani, vjani, do vjen dita juaj. A thu? Shumë shpejt. Edhe këtë fjalë the. Vjani, vjani. Ku i ki marrë pare për ndëri muaj kjo, kush t'i ka pagu paret? Deputeti që duham, kjo i hajdu t'i në mulej. Kush t'i ka pagu paret t'a ulen bala, që kjo është atë tumë, hek dore ti. Kush t'i ka pagu paret t'a ulen bala? Kjo i hajdu t'i Hyseni, kush t'i ka pagu paret sëtë?